Ja kom gjetë një emën tjetër Santianës Lady 2.0. Është një borde, i fori. Lady 2.0. Ka i bjen kjo? Do më thonë që që ka pas shfrytzu Lady, do më thonë para një kur një format tjetër. Santiana? I dashur i buc. Unë e shoh që qështu të shfrytzu, do më thonë Santianën në këtë format, po kjo se të vrit. Ok, Santiana, a është kjo shfrytzim nga ana e yllit këtë drejtim? A e ndjen vetën si të shfrytzuar këtë rast? Jo, heq. Se si shëptore i dja, kështë të njëta, dina, kështë të mujtën e me fol. Kur qëtë buti, qëtë të dhe kjo? Me ledin ka pas një loj mardhënje, unë e me bucin, jemi shok. Pa dhe kjo mardhënje. Mardhënje shëshërore kjo. Shëshërore, kjo shëshërore. A thove që kjo shëptur jetë ma herët, kur thasht që... E tim kjoj, më së më nëllë që. Kjo është të mbërdi me që të me nëzirë, do me thonë fije, që të ka, për me dollë, këshim nga foli të shka. Po bre, më së mirë me mëje, që argallat, të së të gjokë në shqirë.